Përmendimin tim, protesta është një shembull shumë i mirë i protestës qytetare, protestës civile, një mësim shumë i mirë për gjithë qytetarët, qofshin këto prindër, qofshin pedagog. Dua ta riteksoj që këta studentë sot po shkruajnë histori. Do të më vonë do të kuptojmë që sigurisht kjo protestë dhe këto ditë do të lënë gjurmë në historinë e arsimit, dhe jo vetëm të arsimit, por në historinë në historinë e Shqipërisë. Çfarë ka ndodhur sot me ç'kuptova unë? Sot studentët kërkojnë hera e parë që kërkojnë formimin e një shtabi, shtabi studentëve, kanë vendosur që nesër të zgjidhin shtabin e studentëve. Dhe do të thotë që kjo lëvizje ose kjo protest po organizohet, po strukturohet. Dhe nga nesër e tutje mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë me shtabin, çfarë përfaqësie do të jetë dhe si do të konkretizohen dhe si do të strukturohen kërkesat e tyre. Deri tani ka qenë një protest studentësh politike, për mendimin tim është politike, por jo partiake, sepse është marrë me ligjin e arsimit të lartë, me të drejtat e tyre, është marrë me një reformë arsimore, me një strategji politike që ka zhvilluar Ministria e Arsimit, asaj mbetet, pavarësisht se ato reforme kanë bërë të tjerë persona të ardhur nga jashtë, dhe sigurisht që ka të bëjë pra me ligjin e arsimit të lartë, është një reformë politike, por nga nesër e tutje ne do të shikojmë se si do të strukturohet dhe si do të konkretizohet dhe çfarë do të na sjellë. Unë besoj që nesër ne do të kemi përsëri të reja në kuptimin e zhvillimeve strukturore dhe të organizimit të kësaj proteste. Çfarë ka ndodhur me shtetin dhe pushtetin? Ka ndodhur një gjë tjetër, është kthyer përsëri ligji i arsimit të lartë, është votuar me shumicën e votave dhe nuk është rritur buxheti. Pra, nëse ne kemi buxhetin e arsimit të lartë 3% të prodhimit të brendshëm bruto, ka mbetur por kaq. Pavarësisht se presidenti e ktheu mbrapsht në parlament për të arritur këtë. Që do të thotë, reforma e arsimit të lartë nuk ka shanse të zbatohet dhe të implementohet pa rritur financimet pa rritur mbështetjen nga prodhimi i brendshëm bruto. Që do të thotë, kushtet e studentëve do të jenë këto që janë, do të përkeqësohen, sepse investimit, ekzistenca e IAL-ve ose institucioneve të larta arsimore vjen tashmë prej të ardhurave të studentëve. Çfarë dua të them në këtë mes? Ligji i arsimit të lartë aty kushton burimin e skeqes për reformën arsimore, por që në fakt unë këtë të keqe nuk e shikoj vetëm reformën arsimore, shikoj edhe në shëndetësi si qytetare, shikoj edhe në drejtësi dhe në shumë fusha të tjera. Pra, ligji i arsimit të lartë ka sjellë që institucionet publike, universitetet publike ta humbin sensin publik, të bëhen si institucione private. Nëse ne nuk e konsiderojmë dijen si aset kombëtar, këtë që po thoni ju zoti Zhej, nëse nuk e konsiderojmë si vlerë kombëtare, që në institucionet publike mos ta barazojmë me klientelizëm, mos ta barazojmë me student herë pagesë, student herë taksa, për të mbijetuar, sepse institucionet do mbijetojnë. Dhe ku do t'i gjejnë të ardhurat? Sigurisht nga këto taksa. Prandaj kërkesat e tyre janë ekonomike, por me këtë prodhim, me këtë fonde dhe me këtë buxhet që ka dhënë qeveria, sigurisht janë edhe politike. Nuk i shoh dot kaq të shkëputura dhe të veçuara nga njëra tjetra. Duke qenë se ligji i arsimit të lartë ka një sër problemesh të cilat në këtë situatë ku jemi, duke parë dhe VKM-t që na kanë ardhur vazhdimisht në fakultet edhe gjatë ditëve të fundit, unë e shikoj shumë të vështirë që kërkesat e studentëve të plotësohen thjesht si kërkesa, pa aprobuar dhe pa rrëzuar. E kanë gabim studentët? Apo jo, studentët kanë shumë mirë. Jo, kërkesat janë drejta, por ju thoni që janë të paralizueshme, janë irreale. Janë të paralizueshme me VKM. Nëse nuk do të rrëzohet, ligji i arsimit të lartë. Nëse nuk do të rrëzohet. Ela, ke gjithë zë ministrë, dy javë. Të gjitha, të gjitha. Për cilat të paralizueshme, më thë një të paralizueshme. Ulja e taksave në 50% nuk më të bëhet nëse shteti nuk rrit financimi për arsimin e lartë, të cilin e ktheu për sëri. Prandaj, ndalat, kjo shumë e rëndësishme, është kërkesa parë atyre. Jo, se pikat gjitha, nuk janë të realizueshme. Janë të gjitha pikat. Përfaqësia që kanë studentët në asamble tona dhe në këshilla tonë, si në bordin e administrimit, si në përfaqësia zgjedhore që kanë ato. Janë një sër gjëra që duhet të... 50% e dimisha ka kërkuar, ka këtu. Vetingu, gjë që rektoratet e bëjnë. Rektoratet e bëjnë, vetingu. Ka rast që keni bërë. Ku keni bërë? Me një rast. Se bëni si platforma digitale e kryeministrit. E bën atë pjesën e vetë. Merë një rast për të reguar shëmbullit. Një rast e kryon politikat. Atër kur ka pasur, rënë e po flasim... Kjo ke pasur, ke zëvëns ministrin, ke ministrin Mimi Kodheli, ke ministrin e shëndecis, ke ministrin e... Ministrat nuk i heq shteti, dhe për shteti nuk i heq do të sistemi universiteti. Titull ja heq universiteti. Ke zëvëns rektorin e Universitetit Tiranës. Funksionin shtetëror nuk e heq do të universiteti. Jo, funksionin është përgjithësi politike. Titullin akademik, pse nuk e keni hequr zëvëns rektorit të universitetit? Nuk kam kundra vetingut, por në këtë moment... Pse nuk e keni hequr zëvëns rektorit të universitetit? E, në hierarkin e prioritetet, prioritet janë studentat. Sigurisht në studentat. Po këpika që thotë të dhe muha janë të realizu. Po pa një Jo, nëse nuk abrogohet ligja që më të lartë, nuk janë të realizu.